Pas reagimit të djeshëm të kryetarit aliansës për shqiptarët i cili propozoi që ligji për lojrat e fatit të ndryshohet dhe njëti të bëhet për në përputhje me kërkesën që kështu objektet këtë vetëm në hotele me pesyje. Me njerë pas deklaratës e djeshmet kreutashë, sot ka reaguar për fasuesi grupit parlamentar të bashkimit demokratik për integrim, Arbëra Demi nga kjo parti thasë alansa së bashku me partner të titë koalicionit, si që deklaron a i vëmëro të pëmënen dhe Levicën, leta shblokojnë këtë liqin në Komisionin për Financa ku kryetar është nga opozita. Si pas Ademit gati 10 muaj ky liqë shëtitet në për labirintet e kuvendit pas një debat, sepse akoma as njëherë nuk është debatuar në Komisionin ku kryetar është nga opozita. Koalicioni vëmëro fuqishëm janë koalicioni vëmëro Levica, alianca dhe besa. Nuk ju referova ligjit të tyre, po ju referova propozim ligjit të parashtruan nga qeveria, të propozuan nga qeveria, që tashmë për më te se djetë muaj është në labirintet e parlamentit, është në komisionin për financim dhe bugjet, që u dhqiqet nga opozita dhe asë se si të mos vim në diskutim për të njëjtën ligjit. Ndërkohë nga Lëvizja Antibixhos bën apel që të mos bëhet politik. Yushi Emrullaj nga kjo iniciativë në vizon se nuk ka kohë për politik, por duhet që në afat sa më të shkurtër kohor të, të gjendet zgjidhje. Ai ja kujton edhe njëherë opozitës dhe pozitës që kërkesat nuk kanë dalur nga zyrat e partive të tyre, por nga zyrat e Lëvizjes Antibixhos. Vazhdon të bëhet politik. Sa herë që duhet vendoset diçka, të del pa diçka tani e vërtet apo ne dishim se mos më shefet diçka më e zezë më basë kësaj. Se gjithmonë në nëzjeri një, një alibi se që ne përbëjmë diçka. A kërton? A për kundrazi që 7 vite janë në piqe, ne si revizja në të piqos që meri me, me këtë problematik. As njerë se pa në që barëm njerë të ashtin në parlament këtë liqë. Pa në delë a, a Macedonta, a Shqiptarët, a kush do tjetë që në A do të votojnë, a nuk do të votojnë. A do të përkrajnë, a nuk do të përkrajnë. Jo veçena për televizorën, a për pres konferenca që të bëjnë politikë dhe të vazhdojnë me këtë popullë e ndetë të fugin një hinsive me një fjartë atë. Levizja antibijos i kërkë i qëndronë pas uh, uh, një qëndrim dhe kërkesës të levizjes antibijos e cilja ka qenë uh, 3 kilometra jashtë të vendbanimeve dhe tash ta është mbilje prej vrasjes që ndodhi në uh, afër kufirit në Shkup, pra aty ne pra ti rasti kërkojmë mbyllje dhe mandej të bin një liç dhe ta zgjedhin këtë problematik me liç. A do të jetë me pesë, a do të jetë me gjashtë shi, ajo është problemi i pushtetit që duhet ta zgjedhë këtë problematik. Jo vetë të të hudhin kanë një kanë një top me një fjalë të them publik, kështu edhe ne të merremi tash me atë se kush çfarë tha, de facto kur gjos ka tre, kur gjasni ndryshim s'ka, Prandaj ne kërkojmë një zgjidhje dhe një apel të të gjithë partit politike, panvarsish pozit-opozit, të mlidhen bashkë dhe të bënë një, një zgjidhje se ki haos dhe të ndalët. Kjo, kjo ka trahur që është të ndodhë Macedoninë e Veriut, dhe shpëve në veçantinë pjesën shqiptare, kjo është të i matë të turp ata që ne u theqin sotë.